Arritja e tre marrëveshjeve për Ballkanin Perëndimor, ironizon Melinda Breku. Sekretaria përgjithshme e Këshillit për Bashkëpunim Rajonal Melinda Breku ka reaguar pas miratimit të tre marrëveshjeve që bëjnë të mundur lirinë e lëvizjes me kartë identiteti, njohjen e kualifikimeve të arsimit të lartë dhe njohjen e kualifikimeve personale në Ballkanin Perëndimor. Me anë të një statusi në rrjetet sociale, Breku i thotë se Kosova dhe Bosnia dhe Hercegovina nuk do ta kenë më murin e vizave mes tyre. Ajo deklaron se gjithashtu të rinj nuk do të paguajnë më deri në 500 euro për të njohur diplomat brenda rajonit, si dhe mjekët, dentistët dhe arkitektët. Mund të punojnë kudo në rajon pa pagesa. Ajo thekson se sfida e ratës është Roaming Zero mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, për të cilin po punon me të gjithë partnerët. Çfarë të them? E kemi fajin vetë që jemi të suksesshëm. Tre marrëveshje për të cilat kemi punuar gjatë këtyre dy viteve pan dritën jeshile sot.